Përshëndetje, i nderum. A mundesh me na u prezentu se kush je? Unë jam Bajram Deçishki, mbiemnin Gashi jam, pej Barileve. The se jeton në Turqi. Po, e po babgjyshët tem janë dorë në Turqi, edhe deri në 1960 s'kena mujtë mu bu bashkë me këta, këtu mu morë vesh, apo din, e ta na qëtë, jena morë vesh, pej 60 e këne jena morë vesh me mixhallarët që janë, tana që janë me të këto, pa edhe ata të vogël janë net, ama janë rritë tana qëtë, e janë bu, gena aty, familja u shumu n'Barilev, edhe na aty jena shumu, na jetojna në Adane. Në Adane, në Turqi. Po, në Adane, në Turqi, a jena një katun krejt shqiptar, a jena qkep që tash, në shehër, në Adane, ka qetër, ka jena qkep, gjithë ka. Veç Sa ka banor Adana atje? Sa banor i ka? Banor... Sa milion banor? Shqiptarë, Po shqiptarë në përgjithësi kështu? Po, 3 miliona. 3 milion. 3 milion. 3 milion thuj se në përgjithësi po, ko kanë shqiptarë, gati. Jo, jo, shqiptarë që janë 3 milion. Janë, në Turqi janë thash, po, janë thollë ma shumë. A në Adana shumë s'janë, belki 2000, belki 3000 vetë dalin. 3000? He. Qysh pe kaloni atje? A pjo merr molli për Kosovën, a veni shpesh në Kosovë? Po, une ve. Une 3-4 vjet një herë ve. A që tash jena ardhë që një javë dit, kena më nejtë një dy javë. Qysh po kalon? Me gru bashkë e marrë. E fëmija këtu a vinë në Kosovë me vizitu apo? Bala, doj janë ardhë, një djali jam ardhë me këta këtu që i kena me kushërit, janë ju të krejt, po me internet e me telefon, me krejt janë ju, një të krejt, apo din me Facebook e me WhatsApp e me këta, po. Krejt duken me qërë e kë shoki jam është ardhë kë pej Gjermenisë edhe kjo pej Barileve, pej Mixhallarëve, ka vjen mu ma vonë unë për shpejt, në Kosovë, po kom që dhe ti më ardhë dhe bashkë më kërku, edhe unë e mu... Me kalu një pushim bashkë, po... Po, bashkë, edhe kë pushim ardhë, edhe në e murëm grunë erdha, a po kërkujna, sot që të jena. Qysh po duket? A ka ndryshu Kosova, Prishtina? Po, ndryshu që portit e fola, në 12 kur jo morë, do të gojet vogla janë konë edhe pak ka po do të isha i kështu qa, po din, janë 20-30 sopa të isha qiturja, a që ta shpikëqyre u bërë që Turkia gati. Ka ndryshu shumë? Po, ndryshu shumë, mashallah edhe mirë, veç, tabi këtu që jetë, në që që ju e dini ma mirë, na pe jashtë që të pishë. Kur të vin të çdo 4 vjet, po thu se vjen në Kosovë, kur të vjen a sheh naj farë ndryshimit ma, kur të vjen? Mrena 4 vite, a sheh ndryshim, për shembull, në Kosovë, që ka ndryshu Kosova? Po, po të thëmë, janë 12 e kom jau qetër, në 16 e një marrë, 18 e një marrë, edhe 22 një marrë, edhe që tash një marrë, a që tash edhe shumë ma mirë. Ka që tash çdo herë një ndryshim ma i mirë. Po, sa herë vina pak ma mirë. Atje qysh kaloni? Me çka mirrni, qa punoni? Bala punojna, unë jam në Adane, me fëmi dy djeli kom, kena firmën tonë, bujna kompjuter, teknik jena, me punojna me shkolla, me ja këqyrëm që këta fotokopia, e dina, fotokopiat e kompjuterat, e që ja këqyrëm fëmija. Ju bëni servisimin e tyne, a? E në servis, e në qesë, që koni shkollë, lazëm, na krejt ja bojna. Në qatë venin ku jeni? Po, në Adane. Në Adane. Qashti. So anëtarë të familjes jeni? Veta. Po, tash atje që po jetoni? Ba, kena mixhallar, kena një, pa jena shumë ushë tash, na, veç familja jonë, pe këtu që dolë, babgjyshi jem, me dy fëmijë edhe me grunë e vetë, që tash jena gati 80 vetë jena buja. Në Turqie jena, në Adane jena marrë shumë krejt. Veç ka edhe që është ku në Gjermeni, ka që është ku në Ankara, ka dikon. E këtu tash kur po veni në pushim, ku po rrini? Në Barile po rrini. A keni shtëpinë apo keni toka diçka? Jo, tokën na. Pe babyshit që o metëm, metëm, mana, s'bo vaki, s'bo lazëm me mi do do ta me lypa, diçka jo, veç dyrt krejt që kena krak, rahat qetë. Pa keni shpijën ato, a keni? Aty krejt mi gjallorëve. Po, a? E, na, vetë, shpi s'kena, veç, që tash e bona, la, thash, kom qef edhe, thash, mi morë dikun një vend, një 500 metra, një dylym, a pe din, e me maru veç një banese, Kur të vinë familje sem, dikush... Me pas ku me nejt. Me pas, në vendit vetë, se kena vend. A, ky, që ky që u jemi, ko, kushërini jemi, ko tre kat banesën, por rrinë krejt në Gjermani, veç kur vjen në pushim. Edhe ma ban gjithë, kur dush, hajde që qeshat, këtu janë, rre, dhe kur ko po i ko, dhe vllaznia krejt s'më lejnë me flejt atë. A të merr malli për Kosovë? Jo, gjithë ma metë, që a je dalë në gurbet hiç? Po. Na jena që në gurbet, a kur dishë në gurbet, a i monë me të krejt. A ti, ti e lind atje në do? Ja, jena lind, ama gjene met, i kena, e din, Gjithë konë zemra për e dina, e dina që rrojën, këtu e kena. Nuk e, yani, a guen se kena harru, dhe me dije që edhe rrojën e dina që e kena këtu. A folet edhe në te fëmija te këtu? Krejt na në katun folëm shqip, edhe në shehër që jena, një kur folëm, po tabi që tash gjenerata e ri, djeltë tonë, qikat, po martuhen me jerli krejt, edhe po ndrrohen, që tash i kallzova, stadiumin të këqyra, kur kalu Turqia me Kosovën, një i PM i qikës tem djali, i ko 13-14 vjet, ma bone babgjysh, ju mujtëm ha, tha, një gol jau qitëm, tha, ha, tha, s'pe dhe veng, po edhe ti e tha shqiptarë. Yani, Ma të menën se jena në Turqi e ju mujtëm. Me me shty, dhe ku që e shumë kontakt bojnë atë. Gjenerat pas gjenerat, që me trashëgim... E djeltë e mi e din shqypen, qikat e mi e din, edhe ata fëmijët vetë ka pak jau jepin, jau vizitojnë, jau kallzojnë, a më bova ki marrë dhe në me fëmije me krejt, po marrë pak problem. A ke mendu najherë mu kthy? A, për herë më orë në Kosovë? Jo, më kthy s'mujna, se rrojt atje kena, të të shpi jena aty, të të familje jena aty. Po mas dhe dy vjetë kanë më bo, 200, kanë, mas dy vjetë kanë më bo 200 familje. Yani, këtu më ardha që kemi mujtë me. A këtu jena qëri katroma ma, për ma si kena të mi gjallorëve, se të katër gjysheve, ama që i kena më së ngotë, e marrë këtu, që bojnë? Atje rrethi u zgjenu ma shumë? Kur s'muhet duhet me mojtë me atë atyt, na atje jena, edhe atje jena, s'ko atje me, na me Turqeli, me atë s'kena, njëjtë jena krejt. Qysh e kaloni me Turqelitë me? Ku nuk bën vaki më thonë, ti që je adin, shqiptori, pak ma në thonë, a pak ma poshtë unë gjë, a pak ma, nuk ka ashtu diçka. Qa ka? Drejt, Turku, ki edhe ti. Ajnë, qa ka, aj, nuk bëhet janë, nuk thot që, kur kur nuk thot që ti shqiptor që je, që të duhet që je, jo s'ka. Mirë jena, gjë, problem s'ka. Edhe folëm shqipe gjithë punë, edhe gjithë na kanë, na dojnë shumë. Unë të falenderoj shumë, e të uroj një pushim sa më të mirë këtu, Inshallah. e kënaqu me familje e me krejt. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë.